Dhe më lejonit ju them që ne e shohim me admirim për pjekën tuaj për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Në këndvështrimin ton, dokumenti i normalizimit i paraqitur për jush është gjëja më e mirë që mund t'i ndodhë Kosovës dhe Serbisë. Dhe unë dua të besoj me gjithë zemër dhe me gjithë mendjen që as njëra palë, as tjetra nuk do t'ja lejojnë vetes të mos e përqafojnë plotësisht dokumentin dhe programin e implementimit të tij, sepse realisht Bashkimi Evropian përmes jush dhe në bashkëpunim me Shtetet Bashkuara i kanë ofruar Kosovës, Serbisë, rajonit, gjeneratave të tjera një rrugë të re, një port të hapur të së ardhmes në paqe dhe një kohë tjetër të nevojshme për të arritur në përmbylljen përfundimtare të procesit të njohjes reciproke.